Nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se takohemi në argument. Me që jemi në prag të 7 marsit, ditës së mësuesit, këtë argument sonte kemi vendosur t'i akushtojmë mësuesisë. Mësuesit dikur dhe sot. Të jesh mësues dikur ishte një kënaqësi e veçantë, sepse mësuesit kanë gëzuar një autoritet të jashtëzakonshëm në shoqërinë në përgjithësi, tek mesi i nxënësve, tek veprindërit, tek të rinjtë. Pra në përgjithësi në mbarë shoqërinë. Mësuesi llogaritej si një misionar i cili ka përhapur kulturën, dijen dhe edukatën. Kanë kaluar mbi 130 vite nga formimi apo nga hapja e shkollës së parë në gjuhën shqipe në Korçë. Tani jemi shekulli 21. Gjithsesi se kërkesat për mësimdhënie më të sofistikuar janë gjithmonë e më tepër në rritje, ashtu si që janë kërkesat në rritje për në përgjithësi për mbarë shoqërinë. Në këtë shekull, vazhdimisht, në mësimdhënie po caktohen agenda të reja, të mënyrës së mësimdhënies, të mënyrës së edukuarit dhe mësuarit të fëmijëve. Po krijohen edhe koncepte të reja, madje bile edhe në disa raste, do të thoja abstrakte, jo vetëm për vetë mësuesit, por edhe për gjithë ne si shoqëri, si prindër, si nxënës, sepse në të shumtën e rasteve, këto koncepte që në fillim kanë qenë të predispozuara që të dështojnë. Bile, për mos të pasur një mundësi për t'i dhënë një përgjigje të arsyeshme, madje edhe për një 10 vjeçar të funksionimit të këtyre projekteve. Në këtë temë sonte, në argument, do të flasim me panelistët e mi tëftuar, pra për mësuesin, dikur dhe sot. Me profesor doktor Gjeladin Murati, pedagog dhe veteran i arsimit, njeriu i cili gjithë jetën ja ka përkushtuar ngritjes së cilësisë së arsimit shqip në Maqedoni. Profesor Murati, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Kam nder dhe respekt që jeni sonte këtu. Profesoresha e nderuar Merita Abazi, do të thoja veteran e arsimit, por akoma aktive, në shkollë jep një mësim në gjimnazin Zef Lushmarku, gjuhë dhe letërsi shqipe. Mirëmbrëma, kam respekt të veçantë, sidomos sonte që ju sot keni dhe ditëlindjen tuaj. Faleminderit. Dhe megjithatë erdhët në emision. Faleminderit shumë për praninë tuaj. I gëzofshi 100. Ju faleminderit. Dhe ju dëshiroj shumë suksese në punë, por para së gjithash shëndet. Faleminderit. Mzafere Sinani, mësim dhënëse, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Ju gjithashtu keni dhënë një kontribut dhe jepni akoma kontributin tuaj në procesin edukativ arsimor, por edhe si një luftëtare e denjë e të drejtave të punëtorëve përmes Sashkut. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët edhe një herë. Dhe Lulzim Ademi, profesor universiteti, shef në katedrën për gjuhë dhe letërsi shqipe në fakultetin pedagogjik. Po jo gjuhë dhe letërsi, udhëheqës i institutit për mësim klasor. Për mësim klasor. Në rregull, kërkoj falje, atëherë i keni ndryshuar paksa terminologjik, po megjithatë mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, pra vini prej aty ku dalin kuadrot e mësuesisë, të themi. Një pjesë e kuadrëve dhe atë kuadri që ka të bëjë me mësimin klasor dhe mësimin parashkollor. Po. Atëre, profesor Murati, do doja të filloj me ju. Si që tash që parë, mësuesit janë idealizuar dikur. Ato janë vlerësuar nga rrethi, nga shoqëria, nga vetë në nxënësit. Pra, të jesh mësues dikur ka qenë me vërtet një privileq dhe ka qenë një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe. Privileq sepse kanë qenë të privilegjuar ato njerëz që kanë pasur mundësirë të marrin ditarin dhe të japin mësim në shkollë. Kurse sot, nëse bëjmë një komparacion me të kaluarën, çfarë mund të konstatojmë? Mësuesi dikur dhe sot, ku jemi sot? Të flasësh për mësuesin është një problem shumë me përgjegjësi, dhe të flasësh për mësuesin është si një pikë ujë në oqean. Me qenë se mësuesia si profesion ka një peshë shumë të rëndësishme për shoqërinë, për familjen, për individin. Në radhë të parë. Dhe për të bërë një krahasim me asaj si ka qenë mësuesi dje dhe si është sot, ka shumë fakte dhe argumente që flasin për shumë arsyeshmëri të ndryshme pse mësuesi përpara është vlerësuar më shumë se sa sot.
dhe ka argumente dhe kundër argumente për të. Megjithatë, ne jemi për mësuesin si personalitet, si profesion, i cili mbetet dhe të mbetet gjithnjë në jetë. Vetëm një shembull të jap se në një analizë që është bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilët profesione do të mbijetoj në të ardhmen, i pari është mjeku dhe i dyti është mësuesi. Do të thotë për vlerat të cilat mësuesi transmeton, për vlerat që ai afirmon, për kuptimin që jep jetës së nxënësit dhe për aftësinë e tij për të bartur dituri dhe vlera të gjenerata e re. Dhe me që jemi në vigilje të fesës së 7 marsit, ditë e mësuesit, fillimisht do të thosha se për mësuesin ka dy festa në botë. Një është 7 marsi, që është pasi ditë feste me 3 mars 1960 nga prezidirumi i Kuvendit Popullor të Shqipërisë, i cili e miratoi propozimin e qeverisë, dhe prej 3 mars 1960, 7 mars i festuar si ditë e mësuesit. Të ne pak më vonë në anë to. Dhe data e ditë që e shënojnë mësuesit e krejt botës është 5 tetori, dita botërore e mësuesit e shpallur në 1994 nga UNESCO. Por të ne shqiptarët më duket se nuk i japim shumë rëndësi asaj, kemi mbetë në 7 mars. Kam bindjen se mësuesi është faktor shumë i rëndësishëm për shoqërinë, për familjen, për shkollën dhe për mbarvajqen e aktivitetit edukativ arsimor që realizohet në shkollë. Prandaj mësuesi mbetet si një individ i cili me përkushtim e kryen punën e tij, pavarësisht se rrethanat determinojnë kushte të ndryshme të një mësuesi të një mësuesi tjetër. Dhe këtu bëhet dallimi pse dikur mësuesit kanë qenë më të vlefshëm, më të vlerësuar dhe sot janë më pak. Një argument thjesht, përpara ka pas shumë pak mësues. Sot kemi shumë. Kjo nuk do të thotë se ne duhet ta nënshmojmë mësuesin, por mësuesi sot din shumë më tepër se mësuesi përpara, por mësuesi sot vlerësohet më pak se sa mësuesi në të kaluara. Me gjitha të kuadrët të cilët kanë dalë nga mësuesia e dikurshme, edhe pse pjesa dërmuese e tyre kanë qenë madje edhe më normale, sot shoqëria jonë shqiptare mund edhe të mburret me të gjitha ato personalitete që kanë prodhuar duart e atyre mësuesve. Po, unë jam nxënës i normales dhe normale e shkupit me të shkollë elitare për formimin e mësuesve të shoqërisë tonë. Pavarësisht se ishe 4-vjeçare, ajo ka kontribuar dukshëm në formimin e personalitetit të mësuesit dhe kontributin që ka dhënë ajo në drejtim të plotësimit të nevojave të kuadrit për mësues është jashtëzakonshëm dhe i pakrahasueshëm me tjetër kënd. Pavarësisht se mësuesi mbaronte me 4-vjeçare, mendoj se ishte shumë më i aftë se sa sot mësuesi që mbaron fakultet pedagogjik. Për këtë fakultetin pedagogjik mund të diskutojmë a duhet të quhet pedagogjik ose jo, me siguri keni ndonjë pyetje dhe trajtohet. Por përpara ka pas një lloj angazhimi, përkushtimi shumë serios nga nxënësit dhe nga mësuesit që neve na kanë dhënë mësim si nxënës normales. Do të ka pas profesor në atë që ne kemi gjithë profesorë që kanë në shkollë të mesme mësues, por na ka lexuar në mënyrë fantastike. Në mënyrë fantastike thon për së diti, a pa shkollë, pa fakultet dhe pa shkollë të lartë. Do të thotë ekziston një digresion, një distancë, një diskrepancë mes asaj si është mësuar përpara dhe si është mësuar sot. Pavarësisht se sot flasëm për një numër të madh të lëndëve shkencore, një numër të madh të lëndëve mësimore, një numër të madh të aktiviteteve mësimore që zhvillohen në fakultet, në shkollë, në mësues, por fakti se atëherë kanë qenë nxënësit më të zgjedhur se sa sot, ne ngelemi besnik profesionit të mësuesis me vlerat që ka kontribuar mësuesi në atë kohë dhe mësuesi sot. Prandaj, mësuesi në të kaluar ka pas shumë autoritet, sot nuk e ka autoritet. Mësuesi në të kaluar ka pas shumë më pak dituri, por ka ditë shumë më dituri ta shet, ta jep, ta respekton me përkushtim të sot nuk është. Dhe në këtë drejtim mësuesi sot me gjithatë mbetet faktor numër 1 në edukimin e gjeneratës së re,
që nga mosha më e re dhe kontribon në profilimin e nxënësit të individit për një të nesër më të mirë. Do të thotë do të mbetet gjithnjë faktor i transformimit të individit, faktor i transformimit të shkollës dhe faktor i cili duhet të jetë participant në të gjitha proceset e transformimit të shkollës, të reformës shkollore, të arsimit e kështu me radhë. Mësuesi duhet të jetë në qendër të vëmendjes dhe kërkon dhe meriton respektin e shoqërisë dhe të shoqërisë së mbarë punëtare të ne. Të doja, profesoresh, edhe nga ju një mendim të përgjithshëm për mësuesin, dikur dhe sot. Unë do t'ja nisi me atë me Ernest Kolicki. Ai ka qenë, përveç se ka qenë shkrimtar, poet, ai ishte në vitet para luftës së dytë botërore, ministri i arsimit në Shqipëri. Dhe çbëri? I dërgoi në këto anë, në Kosovë, 200 mësuesit më të mirë të Shqipërisë. Dhe për herë të parë u hapën shkollat në Kosovë dhe disa shkollat në Tene, këtu në Maqedoni. Unë kam pasat fatë. Një mësuese prej atje, e cila quhet Elena Pulati. Ka qenë mësuesja ime e klasës së parë, e 2, 3, deri në klasën e 4, plus poshnjore ajo, dhe interesant çfarë kreativiteti ajo na zhvillon të te ne. Na mësoj të qepim, na mësoj të qendisim, bënim gjëra të çuditshme, që tani sot unë nuk i shoh fëmijët e ditëve të sot me të bëjnë diçka të tillë. Do shta sot vizatojnë diçka, mirë po, kjo na e dha gjilpara në dorë, edhe pejte gjithë këto gjëra. Ka qenë e jashtëzakonshme. Ajo qëndroi edhe mbeti në Tetovë. Deri vonë, nuk di. Për arsye se i takonte konfesionit katolik, ajo mbeti edhe pa martuar. Sepse sa do kujto Tetova është një vend normal, zakonisht kret me që i takojmë, edhe unë jam tetovare, ta cikë atë, të konfesionit musliman, islam, edhe për këtë arsye ajo mbeti mirë, po shumë ishte e nderuar për të gjithë qytetarëve. Të gjithë e nderonin, pati fat edhe motra ime, edhe vëllai im të jenë nxënësit e saj. Me vërtet, na dha baza të forta. Po tani sot si është situata? Ej tani, ju thash, nisa me Ernest Kolicin dhe tani shkoj në për periuda kohore me mësuesi. Për shembull, Ndremjeda ka qenë një mësuesi që është zakonisht i mirë. Mësuesi që e respektonin dhe e nderonin të gjithë. Shikoni këtu, a e ishte nxënës i jezuitëve, një shkollë e jezuitëve. Ishte jashtëzakonisht i aftë, i kishte njohuri disa gjuhë të huaja, përveç latinishtes, jo i kishin si bazë. Dhe për këtë arsye, a e edhe jashtë studioj. Nuk kishim ne këtu shkolla, këtu ka zotëruar, kur them këtu, nuk e marë parasysh në Republikën tonë të Maqedonisë, e marë parasysh Shqipëri, nuk kishim. Mbi zotëron të analfabetizmi, jashtëzakonisht varfëria e madhe. Dhe për këtë arsye vetëm disa të këtu mundeshin të dalin të studion, dhe ne i kemi ato si shkrimtarë. Prandaj, kjo lëndë është jo vetëm lëndë e letërsisë, po është edhe lëndë e historisë. Dhe këtu ne e shohim çfarë mësuesi ka qenë. Ka qenë jashtëzakonisht i respektuar. Dhe në monografinë e tij, si zakonisht për çdo shkrimtar që kam monografi lecoj, aty shënohet ka një shënim shumë interesant. Kur vdiq, jezuitët dëshironin në mbrëmje ta varrosin Shehu Razi prej nxënësve të tij. Mirë pa, a qishte i dashur dhe i respektuar prej nxënësve, tha që e vun re se diçka nuk është në rregull. Dhe filluan të bëjnë roje, i paan jezuitët se dëshirojnë Shehu Razi ta nxjerrin trupin, alarmuan fshatrat, krejt, rranë, brenda në qytet. Dhe normal, varimi i tij ka qenë një varim jashtëzakonisht i madh. Të gjithë, me bura, me gra, me fëmijë, me nxënës, të gjithë, e nderuam për herë të fundit. Them Ndremjeda ka qenë mësues, i aftë, i zoti, tani nisa edhe të mbaj orë mësimore, por e kemi edhe një tjetër Migjenin, pak më vonë se ai, Migjeni mësues, edhe ai, u zume
të ungjë, i cili dëshiron të dërgojë në Londër, të bëhet prift. Bërë, thamë, po të bëhesh prift, të t'jesh i pasur, i respektuar, i nderuar, të gjithë të duan, dhe të përullen. Jo, thamë, mësue zë të bëhë. Atëherë, thamë, unë me ty nuk ka asgjë. Edhe, e largoj dhe nuk e financoj as pak. Dhe prandaj të gjithë shkrimtarët i kemi faktikisht në një gjendje jashtëzakonisht e rëndë financiare, por një gjeni mësues, e dini çfarë bënte? Rrogën e vetë ndante. Një motrave, një pjesë nxënësve u blente, laps, fletore, atë që nuk kishin, ishin shumë të varfër, edhe pjesën tjetër e mbante për vete. Dhe ka histori e histori, dikur. Baba im ka qenë mësues. Mësues ndër të parët, në Tetov, Shefqet Sulima. Ai më duket se prej ati u frymzova ta marrë këtë profesion. Edhe pse më tha njëherë, bia ime, mirë është të zgjidhësh një profesion tjetër. Do të vije një kohë kur ky profesion nuk do të shmohet. Mirë po, unë, kur diçka të flenë në zemër, në fillim nuk u regjistrova në albanologji, në fillim u regjistrova në drejtësi, a atje i kam dy vite, mirë po, pse aty afer, ku e di, në, se di që faru bë, një ditë andej, shkova, dëgjova, më pëlqeu një ligjerati, një profesori, i jashtëzakon ishi i mirë, ishte Shefqet Plana, edhe thash unë, këtë mbaraj, edhe me dërtet e bëra. Kam kujtime, jashtëzakon ishte të mira. Vetën e quaj mësues, jo profesori. Mësue se jam edhe nxazve u themë ashtu. Respektin e kam pas edhe sot e kësaj dite, e kam për nxazve që kanë baruar dheri mësot. Tani veç jam me gjeneratën e fundit dhe do t'i bëjt 20 vjetë, kur do të mbarën. Tani 38 vjetë jam në gjimnazin Zefishmarku. Sa e sa gjenerata kanë kaluar. Nuk kam pas dhe një problem me nxazës. Më respektojnë, më nderojnë, mirë po, unë i shohë edhe me të gjithë profesorët e tjerë, si silen, që ka bëjnë. Do shtë është ai raporti më i afërt profesor nxënës, do shtë edhe ajo e bënd të vete. Mirë po, si do që të jetë, unë jam i kënaqë për punës, e dua punën, po shkoj edhe, kur janë nisi orës, nuk me intereson asë. Me dërte që që tha profesori, zhvlerësohet sot puna e mësuesit. Mirë pa edhe mësuesi duhet një gjatë të ditë. Duhet të adohë e profesionin e vetë. Një mësues, nëse nuk e donë profesionin e vetë, nuk mund të jetë mësuesi i shkëllqyër. Nuk e di, duhet të adush landën, duhet të adush atë që e ke edhe, ajo të shtynë, të eqish para. Tani do të pyes Lulin sa gjeneratat e reja me që jeni aty ku prodhohet një pjesë, si që thartë, e kuadrit të mësuesisë, sa gjeneratat e reja e duan profesionin edhe pse regjistrohen në fakultetin pedagogjik? Po, do të shë vërtet, ndoshta përvoja ime nuk është e njëjtë si përvoja e panelistëve të tjerë, unë jam më i ri apo, mi po edhe për shkaja saj, unë kam gati 20 vite përvoj pune në fakultetin pedagogjik, duke filluar nga të gjitha të nivellet, nga gradat titull shkencor, deri sot. Jam në pozitën e udhëheqësit të institutit për mësim klasor edhe mund t'ju them se interesimi për regjistrimin në institucionin tonë çdo herë është i madh. Për fat të keq, numri i studentëve, ajo kvota që shteti delegon në institucionin tonë, vitet e fundit është në një rënje të sipër, si vjet pak ishim një zmëllim, mirë po shifet se në kone fundit interesimi është i madh të studentët, veçanërisht të ato nxënës që vinë nga shkollat e mesme me sukses të mirë. Politika regjistrimit është pak, si me thënë, jo e menduar për momentin mirë, ne simbas dispozitave ligjore nuk kemi ma provime pranuese si që kishim për para, po të gjithë ato që konkurojnë nëse ka vendet e lira, duhet të pranohë. Ne si institucion kemi kërkuar disa vitet... A e shikoni këto si privileqë, apo e shikoni edhe si handicap? Sërse jo gjithë se cili mundet të jetë mësues në të ardhmen. Është ndoshta edhe handicap, se nëse shumë nëse mire të analizohen vendet të tjera, si është politika regjistrimit në fakultetet e mësuesis, profesorja tha, ne kemi titull fakultet pedagogik, për në realitetin me fakultet mësuesie,
do të prodhojmë mësues e mësimdhënës të grupit parashkollor. Në përvendet të tjera, për shembull Slovenia, që në shumë raste është model për sistemin ton, studentët vetëm nxënësit e shkëlqyeshëm kanë të drejtë të regjistrohen në fakultetet e mësuesit. Do thotë nuk mund të thotë. Madje më të mirat, do të thoja. Do të janë të përzgjedhur, do të thotë. Tani ajo nuk është sankcionuar me ligj. Ai siç u thash në 12 vitet e fundit nuk kemi më provim pranues, po vitet e konkursit kush konkuron, nëse ka vend do të pranohet, edhe pse ne si institucion kërkojmë që disa vite me radhë, mbi 70 vite me radhë, që spaku në afatin e parë të pranimit të studentëve të ketë një limit kush mund të pranohet me notë mesatare, për shkak se ne si institucion jemi të njohur që interesimi më i madh e kemi në atë afatin e dytë të regjistrimit. Atëherë zvin e masa më e madhe e nxënësve, të cilët edhe janë regjistruar në këto fakultete pak më elitare, edhe si të tillë kërkojnë të vinë te ne. Mirë po, për fat të keq ndoshta ndonjëherë edhe vendi plotësohet para kohë, prandaj edhe kërkon të kemi një lloj mbrojtje në këtë aspekt. Mirë po, në plot kuptimin e fjalës mund të them se jemi të kënaqur nga cilëtia e studentëve që kemi ja disa vitet e fundit, do të thotë mbi 4 vitet e fundit, ku na vin një mori studentëve të cilët janë të mirë. Janë të mirë nga aspekti të sjellshëm, dëshirojnë të punojnë, mirë po para njohurit, para prake, janë në disa fusha të diskutueshme, dhe kjo ka të bëjë me diçka tjetër, jo me atë ne që e prodhëm, do thotë jemi një hendikep do cilin ne duhet ta kompenzojmë ato para njohuri që duhet të fillojnë atë të tërë atë vertikale arsimore deri të institucioni jonë, mirë po për fatë të keqë, ka shumë mungesa, tani ne duhet të timbulojmë ato mungesa të dedikueshme që i shohim te ato student. Mirë po, mund të them se në kohën e fundit me vërtet cilëtia rritet, ne si institucion tentojmë që t'ju ofrojmë përveç asaj kurrikulës rregullare që kemi ne për diplomim, t'ju ofrojmë edhe mënyra të ndryshme të involvimit në përgjëra të tjera, do thotë me anë të projekteve të ndryshme, tentojmë inkuadrim në sa më shumë projekte që të shojnë edhe diçka tjetër jashtë asaj që ne kemi parapara me atë plan programin tonë mësimor, që të jenë sa më të përgatitur që nesër të dalin para nxënësve. Nëse në pjesën tjetër të bisedës së diskutohet për disa provërejtje të tjera, kemi atje sa ne kërkesa të tjera kemi nga ministrisë, po për fat të keq. Zonja Sinani, ju jeni mësimdhënëse në shkollën fillore Liria. Dhe sigurisht që të punosh me fëmijët nuk është punë e lehtë. Ato janë si një letër e bardhë në të cilën ju duhet të shkruani gjithçka që është me vlerë. Dhe tani keni sigurisht dhe në kolektiv gjenerata të reja që janë punësuar. Si e shikoni sot imazhin e mësuesit, karshi juve që jeni pak më të vjetër me një përvojë pak më të gjatë, sa janë konform asaj që kërkohet në procesin edukativ arsimor, a janë të kualifikuar mirëfillja apo kanë hendikepet e tyre? Sepse në shumë vlerësime Maqedonia, si në ciklin e ullët, po dhe ato të mesëm, po dhe ato universitar të lë për të dëshiruar, nuk është që jemi të ranguar lartë në për ato listat e vlerësimit, jemi shumë poshtë, do të thoja madje edhe notë kaluse nuk kemi. Në rratë të parës kisha thanë se unë në Liri jam nxënësja e Liris. Aty kam mësuar. Profesori potencoi edhe ju pak më parë potencuat për arsimtarët normalistat. Unë jam nxënëse brumi i normalistit, të ndirit Ali Hurruglica. Edhe zojës Mirza Aliu. Që për të bërë një pun të vyshme dhe të shenjta, ata më mbjellën mua. Më mbjellën dashurin ndaj një profesioni të tillë si që ka është mësimdhënia. 90 vitet të më parshme kam punuar në fshatin Studeniqan, ku punësova si një filestare e cila nuk dinte aqë sa mendosha se duhet të di. Por profesorët e mi të shkollës së lartë pedagogjik ishin mu ato profesor të normalistave. Që do të thotë, ma mbjellën si normalistave, po edhe mu si për shkollë, si studente e shkollës së lartë. Zotri Murtezani
e potencoj se ka, dojnë të, të kenë një ashtu provim pranus në e unë jam studente me provim pranus e pranuar në atë fakultetin pedagogik shkollën e lartë pedagogike na pregaditën profesorët ndoshta nuk ka qenë e mjaftushme por ka qenë një stash pedagogik dy javor ku na e mbjellën gjithat cilësit, principet, cëndrimet, të cilat duhet të ketë një mësim dhënës, para nëzënës. Sigurisht që ato diturinë shërbejnë edhe sot e sajtë. Në ditën e partë të pusimit tim e kam pat të arsyshme, se sa ka qenë arsyshme ajo që kanë dhanë kontribu profesorat. Dhe sot e atë ditë, unë ato principet të fituara të atërshme i praktikoj në praktikën time të përdiqme. Dhe mund të them se jam e kënaqur, po kam edhe një arsimim, ri arsimim të më të teshëm, nga në cili ri arsimim mjaft fitova, ato disa gjëra që si kisha të njohura, jo të njohura, po si më të afërta, i fitova nga disa profesor të fakultetit pedagogik me literaturat e tyre. Tani, në liri jam kogja. Për mua kogja mund të them, dikush është edhe më i vjetër se unë aty. Po përvoja ime 36 vjeçare. Nuk është edhe pak. Të punojt me nëzënës është një punë shumë e shejtë. Shumë delikate. Shumë sensitive, është një mas e gjallë. Ju pak më pare thatë se është një letër e bardhë, se qka do të shënosh, qka do të vizatosh, ashtu do të mbetit. Sa të duash të fshish, përsëri gjurma do të mbisin. Baza menti është pikrisht në është, arsimin fillon. Rëndësi të madhe. Në duar të juaja. Rëndësi të madhe, të posaqme, në veçanti, potencoj, pa asë një farë indikacioni që të ofendojnë dhe një dikën tjetër, se qdo kushe ka rolin e vetë në fazat e vetat të caktuara, bazamenti është të cikli i rolet. Në qoftë se një mësim dhënës, pa qoftë edhe doktor i klasë cikli të rolet, jo pro, nësi që ka potencuat me të vërtet, ka magistra edhe doktorojnë. Në qoftë se nuk është mësim më dhënës, nuk din të ashet atë dituri, nuk din të jetë e afërt me fëmit, kote ka titullin. Por, nuk mundem të pranoj faktin, unë e flasë për lirin, jo për tjetër vend, për ndoj shkollë tjetër, edhe për atë vend ku kam punuar. Nuk mund të them se nuk ka arsim të artë, mësim më dhënës të mirë. Edhe të cilët nuk janë të gatshëm të punojnë. Edhe pse janë të ri. Kam në aktivin tim, dy pa edhe treta më erdi që është më ere, kam filestare. Po janë të epshëm për të fituar një huri që të munden të apërcilin kënëzënësit. Janë të epshëm për bashkëpunit dhe janë të gatshëm në gjdo moment. Dhe fale asaj dashurisë të tyre, interesimit të tyre, bashkëpunimi është jashtëzakonisht i madh. Dhe ka profesor mësim dhënës të shkëlqyesh. Por pse suksesi është aty ku është? Dikon shumë faktor. Nuk mundem të them se faktor është mësim dhënës. Nuk mundem. Unë për këta vite që punoj edhe me të mësim dhënës që kam punuar, që i njof. Do shta dikundi ka. Po mund të ketë mësim dhënës i shkëlqyer, mësim dhënës pak më, pak i motivuar. Rënja e interesimit për mësim është i shumanshëm, me ndikimet të shumëta, të mbrenqëm dhe të jashtëm. Një gjë e potencova pak më parë para se të fillon emisioni një loj dhe dy loj.
E, normalistat kanë qenë të një lloj, pse kanë qenë pakic. Ndërsa, ju pak më parë thatë shumë ka mësimdhënës. Jo, unë kishe thënë se s'ka. Për çfarë arsye s'ka? Ka mësimdhënës të ciklit të ulët. Të ciklit të lartë nuk ka. Do të jetë, do të vijë së shpiti një kohë, ku do të jetë deficit i mësimdhënësve shqiptar në lëndor. Atë hulumtim nuk e di sa e kanë bërë edhe si e kanë bërë, po së shpejti duhet ta bëjnë edhe të shohin sa kemi kuadra, kuadër për mësimdhënje në ciklin e lartë. Dhe po edhe në ciklat e lartë në për shkollat e mesme ata që kemi, se unë jam, nuk jam e thirrur të flas për shkollat e mesme sipas mendimit tim të logjikës së shëndosh. Dhe informatave që i kam, çdo njëri që punësojt në shkollat e mesme, pa ma përësysh cilën, çdo njëri shfryqon mundësin të shkom të shka pak më lartë. Po. Ashtu që edhe andej mbetit një deficit. Po, në rastin konkret, unë do të flasë për në simdonin e në ciklin e ullet, dhe si më simdonës, jemi të aftë, si mësimdhënës, jemi të aftë, por jemi të degraduar nga vetë shoqëria. Për degradimin e çdo mësimdhënësi në shoqëri, nuk mundet të jetë mësimdhënësi. Fillojmë në vertikal. Për të prishur një mollë, duhet diçka të ketë në atë mollë. Për të prish diçka shumë është lehtë. Për të prishur një mollë duhet të ketë krimbin brenda. Duhet të ketë diçka brenda. Ashtu që në këtë shoqërinë tonë ka krimba shumë, jo një. Edhe në qofë se donë dikën të shkatrojsh, shkatroj arsimin. Edhe e shkatrove me kompë, me shtetë, me qdo gjë. Profesor Gjeladini, më falni, profesoresh, si mund të parandalojmë këtë krimbin që mos në e shkatrojnë arsimimin në përgjithsi? Në fakt, ku është ajo gjeneza e problemit? Pse jemi këtu ku jemi tani? Jo, ne nuk duhet të krijojmë një atmosferë se ne ngecim. Ne nuk themi që nuk ka arsimtar të mirë, po megjithatë cilësia e arsimit po shënon rënje edhe përkundër faktit se ka reforma, po shumë shpesh po ndodhin këto reforma. As që mund t'i vërejmë, do shta edhe t'i ndjejmë. Vetëm pasoja t'i shofin fëmijët tanë. Po, cilësia arsimit është problem shumë specifik dhe shumë i veçantë për tërë sistemin arsimor në Maqedoni dhe jashtë Maqedonisë. Në këtë drejtim, më përpara nuk është punuar as shumë, tani me të madhe punohet për siguruar cilësi në sistemin arsimor dhe cilësi në procesin e mësimdhënjes dhe mësimdhënjes. Mirë po, me që ndikojnë faktorë të shumë të jashtë, me të mrenshëm në sigurimin e cilësis, ne ngecim në krahasim me eksperimentet e bëra në botën e jashtme, në shtete tjera, le të jetë testi PISA, i cili e tregon një farë shkallëzim të skajshëm të mungesës së cilësisë në sistemin shkollor tonë. Por ky nuk është vetëm çështje e mungesës së diturisë të nxënësit. Sepse testi PISA e mora si shembull, testi PISA nxënësit tonë nuk janë aftësuar për të konkuruar për të bërë analiza me testin PISA. Po të rekse bohën testet PISA. Sepse duhet një ushtrim më i gjatë, një përgatitje më e madhe e nxënësve bashkë arsimtarët që të aftësohen për zbatuar testin PISA, sepse që kërkohet lexim matematik dhe kulturë të përgjithshme. Kurse të ne nuk them se në shkollat tona dominon sistemi i materializimit të procesit mësimor, i historicizmit, sepse reformat mësimore, reformat shkollore janë munduar që këto mangësi ti evitojnë, ti eliminojnë. Megjithatë, unë mendoj se cilësia është rezultat i diapazonit të gjërë të njohurive që u ofrohen nxënësve, është rezultat i numrit të madh të lëndëve mësimore, është rezultat i numrit të madh të orëve mësimore, është rezultat i zgjerimit të asaj së programit mësimor që ja e quajmë kurrikull, dhe të cilën arsimtari nuk është me ndjenjë të realizon për orët e caktuara mësimore dhe mbetet një pjesë e saj që të realizojnë në shtëpi.
në shtëpi ka dy elemente negative. E para, mësuesi mbaron detyrat, ato i keni detyrë shtëpije. Në shtëpi prindi nuk i kupton detyrat. Nëse nuk i kupton detyrat, ja dy aspekte, të cilat mbeten sepse nuk është aftësuar prindi për të realizuar programin mësimor të kësaj, kurse mësuesi i gjetur para një programi të zgjeruar, duke dashë që ta realizohen, atë sepse i nështrohet testit internës dhe eksternës, si që po fatmirësisht në shëndarë, a i mundohet që të realizohen sa më shumë detyra, dhe nuk zhvillohet të mendorit logik që është detyrë primare, por aftësohen profile, do të të aftësirit të tjera, të cilat nuk janë elementare për sigurimin e cilësisë në procesin mësimor. Kjo nënkupton se nxënësit mësuesi nuk e nxitën kreativitetin të nxënësit. Nuk e nxitën pavarësinë të nxënësit. Nuk e nxitën që diturit të jenë të qëndrueshme të nxënësit. Ai shqyon vetëm aspektet formale për të realizuar. Për këtë ka dhe arsye të tjera. Mësuesi sot nuk është si dje. Mësuesi sot gjendet përballet me probleme të shumta administrative. Thamë, mësuesi sot më pak i kushton punës mësimore rëndësi sesa punë administrative. Dokumentet që duhet përgatitën të ban, jam para te se plan duhet të ketë, planifikim mësimor duhet të ketë, aspektet programore duhet të realizon, por të gjitha proceset tjera janë fecisht irrelevante për realizimin e një procesi mësimor, cilësor dhe konsoliduos. Prandaj, në proceset e reformës, mësuesi duhet të jenë bartës i themelor se çka duhet të ndërmiret, çka duhet të ndryshojmë dhe si të ndryshojmë atë për të arritur një koeficient, një shkallë më të lartë të cilësisë në arsim. Profesoresh, a mund të themi që profesioni i mësuesisë në përgjithësi, pa qoftë edhe në shkollë të mesme aty ku i jepni ju si profesor lëndor për gjuhë dhe letërsi, a mund bëhet një profesion i bezdishëm nga administrata e tepërt, nga ndoshta faji që vazhdimisht i hudhet arsimtarve, profesorve, si nga ana e shoqërisë, si nga ana e nxënësve ndoshta me të drejtat që i kanë tani, po edhe nga të gjithë që arsimtari e ka fajin dhe nëse arsimtari gabon ai gjithmonë gjobitet, kurse nxënësi asnjëherë nuk gjobitet për fajin që i bën, edhe pse ju keni punë më tepër me adoleshent dhe e dini shumë mirë adoleshentët e sotëm si janë dhe shumë vështirë punohet me ato. Më tregoni a nënkupton kjo se kemi një profesion të bezdishëm? Të të kisha thënë jo. Kam qenë kujdestar. Nëse kemi shumë burokraci, kemi shumë të shkrujt, kemi e vërtet, ditarin elektronik, kemi të mbushni shumë gjëra. Shumë jemi të ngarkuar. Sa keni kohë të përkushtoni asaj pjesës cilësore? Shikoni, shumë jemi të ngarkuar me vërtet me administrate, dhe pse nuk jam kujdestar klase, ja disa vite më ra, por i shoh kolegët e tjerë, po si do që të jetë si sa profesori, e kemi përgatitje ditore, e kemi atë mendoj ditarin elektronik që duhet vazhdimisht të rish në kokë, sepse prindi si prind pret edhe rezultatet, i pret notat, tani me këtë ditar elektronik shkojnë notat direkt e telefoni prindit, edhe shef fëmi vetë ku është si është qëfarësh. Shumë jemi, mendoj, në arsim të ngarkuar me letromani, do të them. E kjo, letromania në mbyti. Faktikish, tani varet kush sa si përkushtohet. Mund të gjindet ko, edhe për atë të punohet. Mirë po, tani varet prej momentit, prej kohës, prej asaj se sa i përkushtohen atyre detyrave që i kanë të kryej. Si do që të jetë, për mua personalisht nuk ka pas asnjë problem kjo administrimi i këtyre gjërave. Kam pas edhe ndihmë tash më drejt të flasim. Më kanë ndihmuar fëmijët, më kanë ndihmuar shoku, më kanë ndihmuar në këtë arsye në përgjithësi familja. Kolektive si e shikoni punën të kolegëve, sigurisht të kanë ankesa të salla e profesorëve kur mbledhen. Ankohen, ja, për shkak të ngarkesës së tepërt me këtë që bëhet. Do të isha lidhur pak me profesorin që foli për PISA testet. Unë dy herë që e bën provën e PISA testeve, unë kam qenë ajo që i ka kontroluar për tërë Maqedoninë të nxënësve tanë shqiptarë. E dini çfarë kam vënë? Nëse jepet për shembull për këtë lëndë të gjuhës dhe letërsisë shqiptare, faktikisht jepet një pjesë, një fragment, qoftë
përral pak e ripërpunuar, qofë në një tregim i shkurt shumë, edhe bëhen pyetje, të thjeshta, që mendoni për këto. Dhe tani nxënësi jo është mësuar për mendësh. Ate që e lexon, ta thot atë. Si është aty, ashtu është mësuar. A faktikisht këndej kërkohen përgjigje logike. Thjesht 10 përgjigje të sakta i ke. Do me thanë mundet ai çfarë të doje në lidhje me atë pyetje të thot dhe përsëri njëra ndoshta do t'i goditet. 10 përgjigje jo të sakta që bëhen me zero, do me thanë si do që të jetë. A unë e kisha vështirë të gjej aste të saktat, do një përgjigje, aste të gabuarat. Faktikisht, kjo ishte diçka, si t'ju them. Tani, vërejtja ime, sepse një kohë të gjatë jam edhe në biron për arsim dhe zhvillim, i kam përgatitur detyrat për maturën shtetërore, edhe sa do kudo, ua kam tërhekur vërejtjen, mosni me këto PISA teste direkt për 15 vjeçarët, direkt i dërgojnë, edhe i marrin një trajnim të shkurtër, u bëjnë profesorve. Po nuk mundet me një trajnim të shkurtër me profesorët edhe pizatistit të dalis, i shkëllqyëshëm. Nxënësi të vjen prej shkollës nënvjeçare me atë bindje se duhet të dije përmendësh mësimin. Ajo është. Sa herë u them, nxënës, po thuani me gabim, thuaj mendimin tënd, po letë jetë gabim, thuaj, nuk mundet. Pa tjetër ta hape librin, ta lexoj librin, leje bre libri, së të duhet libri. Fol atë që e mendon, letë jetë gabim. Nuk do të avej notën e dobet, kryesore më intereson mendimi jytë, qëfar mendon? Shumë rand t'i gjbindi është tani, ta kthejshat mënyrë të mësuarit që e ka pas 9 vjetë, me ra. Para mendoni unë, për arsye se e kisha në dorë këto PISA, kam punuar me nxënësit e mi, me klasën më të mirë, që edhe tani është më e mira, kam bi 4 suksesin mesatar, ku a dhashtë këto detyra, diçka që i mbaja në mend, pytjet e, ajde, pëthësh mendoni në shtëpi dhe shikoni, mund të konsultojeni edhe me prinderit, edhe përgjigje logjike të më jepni. Kur erdhë të nesërme dhe që të shoh, asë një përgjigje të saktë, kur u a dhashtë përgjigjet, u habitë në osa letë pas ka qenë, po letë është sepse nuk keni menduar, logjikisht, ja kjo është. Të me dhenë shumë gjera duhet të ndryshojnë në sistemin arsimor. Nuk mund të them se faje që ndronë në fillore, në 4 vjeçare. Prej klasës e 6 e tutje, fëmijët si kur lirohen, apo mësohen, apo metodat e tila janë, nuk di që ka të them. Dhe kur vinë të ne në shkollë të mesme, shumë të shtërë. Shumë zënës, si e ke pas suksesin, shkëllqyesh. Po si, me të gjitha lëndët, 5-0-0. Po si mundet ti shkëllqyesh umë këtu nuk dish një gjithë të vogët? Nuk din që përgjegje të jë. E është një gjithë me dërtet më dhimëse. Në li këto kuadrote mësues dhe lëndorë, që japin lëndë, a duhet të jenë të diplomuar në fakultetin pedagogikë? A dalin edhe për aty kuadro për mësuës lëndon? Jo. Ajo është një nga problemet. Ne vazhdimisht detektojmë të mungesat, testimet ndërkombëtare që prekur zhvillohen në Maqedoni, e dim filluan, ma ndaj kur e morëm vesh rezultatit një periudhë abstenuam nga të testimet, tani të detyruar ndoshta me këto aspirata për Unionin Europian, imi përsëri të detyruar e vazhdimisht dalim rezultatet e dopta. Unë bëj pjesë, marë pjesë në një projekt të madhë që zhvillohet në Maqedoni, leximi u bën udhëheqës, ku kemi punuar në dy fusha, ngritjen e komponentës në aspektin e gjuhës dhe të matematikës, me dy testime që zbatohen në botë, njihen me ato shkurtesat amerikane, EGRA dhe EGMA, dhe thotë një hurin në fushë të gjuhës dhe një hurin në fushë të matematikës, ku bëjmë testim të nxënësve të klasës 2 dhe klasës 3, me disa detyra, një para është leximi i shkronjave, 100 shkronja për minut, sa e lexon, e dyta është leximi 50 fjaleve për një minut, edhe pyetja 3 dhe 4 janë leximi tekstit e me një përgjigje në pyetje nga i teksti i lexuar, dhe sa ato lexojn me kuptim, edhe mund t'ju them se nëse në këto dy fushat e para leximi i shkronjave jemi dekund
afër mesatarës evropiane, në leximin me kuptim jemi shumë poshtë. Domethënë mesatarja evropiane është 80% e pyetjeve të përgjigjura, ne shqiptarët jemi diku në 35%. Ka rezultate që i bëjmë ja 5 vite në Maqedoni. Edhe kjo na shtyn ne që në atë projekt ti rekim edhe njëherë punës të punojmë me mësuesit e grupit klasor, si të parët, edhe si ndoshta më mirë të punohet me ato, për shkak se ato janë me ato nxënës në të gjitha fushat, më gjatë kohës sa mësimi lëndor, edhe i kthyem, edhe punuam në disa aspekte, do të ngritja e mundësive për të njohurit të profesorit të njohurive në fushë gjuhës dhe në fushë matematikës, edhe disa aspekte të tjera që mendojmë se ndikojnë shumë, a të gjithë hulumtimet e tregojnë ato, njëherë është përgatitja e një klase kreative ku nxënësit do ta ndjen veten të lirë, se studimet psikologjike tregojnë se afër 25% dhe 30% të rriturët janë më të mira nëse nxënësi mësonin një klasë të tillë, sesa në një klasë sterile siç janë shumica e klasave tona. Ka dhe x faktor të tjera që ndikojnë, për shembull ndjekja e institucioneve parashkollore që u tregua determinues, se të gjithë nxënësit që kanë qenë në institucione parashkollore kanë rezultate më të mira. Arsimimi i prindërve gjithashtu është një nga komponentat që ndikon. Prezenca, prania e librave në shtëpi, biblioteka e shkollës, furnizimi, të gjithë janë këto që të rregojnë. Mirëpo, për fat të keq, ja, ne sa kohë i kthehemi dhe mund të them unë me plot përgjegjësi se arsimtarët e ciklit klasor janë ndoshta më të trajnuarit në Maqedoni në 20 vitet e fundit. Çdo gjë bëhet ato. Për dallim nga ato, po, për dallim jo, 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 eksperiment. Tentojmë që të arrim diçka te ato. Eksperimenti ka diçka tjetër. Komponenta tjera, ne nuk bëjmë eksperiment, për dëshirojmë që atë proces të mësimdhënjes ta ulim nga kjo që e cekën edhe para folësit, nga ajo riprodhimi i thjesht mekanik i atinëve njohurive, për shëndrimi atinëve një mendim kritik, kur nxënësit të ta thot atë që mendon, ajo vetëm të ma thot atë si shkruan libri, si të tillë, që është një nga esencat që të fitojmë një nxënës të një. Për fat të keq, nga ana tjetër, arsimtarët lëndor nuk janë ashtu trajnuar në këtë fushë. Edhe ne na del puna se do të kë më tutje, do të ai nxënës që ndoshta edhe arrin nivel të caktuar në atë ciklin mësimin klasor, ku mësuesja realisht është e përgatitur, edhe e jep kontributin e vet, më tutje në atë ciklin lëndor. Fillon të ngec. Të ngec dhe kund. Të ngec dhe kund. Vetët aty kush. Aty kërkojnë ndoshta prodhim mekanik të kualifikuara. Jo. Jo, jo. Ajo ndoshta ishte dhe kund në vitet e 90-ta, profesor Gjeradini e dinë edhe më mirë. Ato situatë, kur ne s'kishim kuadrën në të gjitha fushat, tani ne s'mund të themi që kemi mungesë. Luli, për shembull, po të studiosh fakultetin e matematikës, shkencave matematikore, lëndën e fizikës, sigurisht se ai që diplomohet, një person që diplomohet, ai do të tenton që të ligjeron pak më lart, apo që ta avancon vetë veten, dhe njohurit e ti nuk mund të përkojnë me të menduarit e një fëmije, do më thonë, mungon metodika. Po tani ajo është ajo metodika. Fush, thonë... Dhe pse në fakultetin pedagogjik nuk prodhohen edhe kuadrot të cilët do t'japin mësim lëndor, po për shkollë fillore. Pse ti përzim tani këtu shapin ajo, më shqetin? Ajo është diçka tjetër. Dikur Akademia Pedagogike, mund të dëshmojnë, ka qenë dikur, i kishte të gjithë grupet, të gjithë grupet, mirë po nga vitet e 80-ta, e dini që të gjithë grupet shuan edhe u transferuan në fakultetet AMA, ashtu i quajtën, kurse në fakultetin atëres Akademin Pedagogike, ngeli vetëm grupi i mësimit klasor. Nga 95-ta, kur u shëndruam në fakultet pedagogik, e apëm edhe grupin parashkollor, si të tilë, tani kemi edhe grupin e bibliotekistëve në fakultetin tonë, mirë po ajo është vetëm me mësim në gjuhën maqedonase, jo në gjuhën shqipe, si të tilë. Në vitet e fillimit të pavarësisë, mendoj, pas viteve 90-ta dhe apo këti tranzicioni që e ndez gjatë, një nga ideat ishte që fakulteti pedagogjika dhe fitoj të drejtën ligjore që të hapë dhe grupe tjera që asnjë nuk realizua. Nuk mund të thuhet ashtu. Duhet të veprohet në fakultetet që prodhin mësimdhënës, do të gjitha të fakultetet që kanë atë komponentën e mësimdhënës, të forcohet aspekti metodik. Për fat keq, në ato fakultete lëndën e metodikës e ligjëron dhe një profesor që s'ka orë, ose që ka më pak orë. Jon dhe një që është i pregaditur ndoshta nga i aspekti edhe i fushës, se kjo fushë kërkon njohuri të dyanshme, njohuri nga fusha e lëndës, nëse është matematik, mirë po nga ana tjetër edhe njohuri pedagogjike, që ti mund të ndërthurësh këto dy fusha dhe të mund të pregaditësh metodikisht atë
student të arshim që tjetë mësimdhënës i sukseshëm. Te ne, kjo është pak një dobësi, edhe ne shihet në këto trenime që për i bëjmë, ndo njerë dhe kur po hymë në këto ciklin e mësimive lëndore, aspektet metodike i kanë më pak të njohëra. Ajo që është më kryesoria. Edhe në pregaditjen, e këtyre planeve të reja programeve mësimore, kur po vinë kolegët që janë pastër nga një fakultet që nuk ka shumë të ndjekur metodik, e shohim se ai nuk e ka atë masën e dhënjes së njohurive. Duhet edhe kjo, duhet edhe kjo. Po pse duhet? Do të dënjë ta parashënoj atë pyetje. Pse duhet aq të ngarkohet programet? Ne ndoshta edhe përmendëm para pak. Programet tonë janë të ngarkuara. Ajo është fakt. Flasim, nëse flasim për ciklin e ullët, unë mund t'ju garantoj që janë të ngarkuara, për shkak se unë me studentët të mi shkoj në përshkollat në Shkupi, ku qëjmë në mësimin praktik, studentët, nga nga tjetër, me këtë involvim në këtë projekt, kam mirë nga ti në 60 shkolla në Makedoni, qoftë pas të Shqipe, qoftë të Përzira, qoftë dhe pas të Makedonës. Edhe programit e në ngarkuara. Ndo njerë nga mungesa e kohës të realizojnë programet në fushë të gjuhës, në fushë të matematikës, flion lëndët e tipit të artit, të muzikës apo të edukatës fizike që të mund të arrijë. Edhe për sëri rezultati është i dobër, që është një çështje që ndoshta do duhet të hulumtojmë pak më thellë. Unë jam tani, se disa jeni të njoftuar, unë jam pjesë e atij grupit që punon këtë reformën e re në arsim, edhe një nga parimet tona është që të ulet Edhe numri i lëndëve do të shohim, çka si do të jetë, mirë po të ulet njerë përbajtet, mos jetë ashtë të ngarkuara, të relaksohet, veçanisht në ciklin ullet të ja këthejmë fëmis pak fëmirin. Ne e bërëm robot duke i shtuar lëndë, po edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo, në klasën e dytë vendom orë të kujdestaris, po pse orë kujdestaris, se duhet shka shkatësit jetësore të mëson, ama mos të mërtohet lëndë, do të mërtohet kështu edhe do në bajet aty. Orë të bashkësia e klasë. Janë ato elementet të cilët dëkush në kohë vetëm i fute edhe landet të tjera zjedhore. Tani ne dëshkërim pak të relaksojmë atë punë, do të qojmë, e kemi veç plani për programit për klasën e parë është publikuar, tani klasës 2 dhe 3 do të qkonë me të tje në atë tër vertikalin, është apur faqja, luten mësimdhënësit e ciklit klasor që të ledzojnë, të japin sugestionet e tyre, sugjerimet e tyre për shkak se ato janë të praktikës, ne jemi të teorisë, sa do kudo unë nuk mbaj ditare dhe nuk i në orë gjithë ditë nga 5 orë edhe t'i zhvilloj 4-5 lënë. Ato janë edhe ato din të gjithë të gjera se si duhet edhe a janë mirë të, se me thanë, të formuluara apo jo. Dhe thimbat me ndimit time dhe zhokun ku shkojnë ato të njëmë me thëmë, pjallin e fundit du t'a kini ju, jo ne. Ose ju së bashku me ne. Ajo dekush që nuk është në ato rjedha, dekush që delë për fatë këtë shkonë dëku në një ekskurzion të ashtu që arëtë në dëku në për Evropë, shef në një sistem, edhe vjenë thotë pinesët dhe qëtë kjo kështu. Pande dhe dështuam të ditë reformat për fatë këtë tema. Dësha të ndërlidhe me sotrim shtesani, vazhdote të bëhen ndryshime si që ka parashikonë. Vetëm se me ato ndryshime të mëdhaja, djeri tani kanë pasuar mësim dënësit dhe mëzënësit. Unë e thjeshtë, pa asni dëro frige, e them këtë edhe pasifar përgjësie, se 4 generata që kaluan kanë dështuar. Sidomos me programin Cambridge, i ranë mentë dikujt, apo interes, jo apo, po garant interesi personali, dikujt, të fut në sistemin mësimor, në sistemin ton, këtë program, këtë projekt program, këtë eksperiment që zotri Murati e tha pak më parë, arsimtarët nuk i din, po edhe fëmit nuk i din, po në shtëpi kur i japin detyrat nuk i din as prindër. Mari arsimoj neve si prindër. Kanë pas probleme të hatashme, sidomos me dy lëndët. Vetë emri i një lënde të detyron të dyshosh qëfar arsimtari i ti. Dhe qëfar në zënës janë këta që ka e mësojnë këtë landë? Shkenca natyrore. Që ajë fëmi, më parë kemi pas një... Dituri natyre, dituri shoqërie. Dituri shoqërie të cilat kanë qenë involuar të dy landët me një landë, me një liber, ashtu që është mësuar për rrethin, kemë mësuar. Shumë gjëra duhet të flitet edhe të diskutohet në këtë rritim,
që të sqarojnë, jo që si kanë të qartë, po mendojnë se një nuk i di. Në marrin sistemet e jashtme, marrin të Anglisë, marrin të Holandës, marrin të Italisë, e zdi qkajtë. Pse njerë Slovenia nuk e ndryshoj sistemin e vetë arsimarë? Por në fakt, asë një shtetë serios nuk bën reforma qdo 4 vite. Nuk e ndryshoj. Finlanda del vendi i parë, për del sa i fëmiju në nëzënsin e vetë, kur ta mësona, do ta mësoje për këtë rritin, këtu ku e kam zafiri për para. Nuk do ta mësoje për rritin, andina ke zoja, ase kam mësu se tim vendin e vetë. Një të gjënë në ndodhe njëve me shkencët natyrore. I mësojmë fizikë, kimi, biologi, astronominë ja u mësojmë fëmive, planetat, vulkanet, haj nuk e din cila bimi rritet në rritin e vetë, do ta mësoje vulkanet. Blavën, e zdi, përbërjen mërënqme të tokës, planetet, kafshët nuk i din të vendit të vetë se e mërtojnë, cilat janë, cilat, pse nuk i mbi jetojnë, që ka ndodh me ta? Zonat polare, zonat shkretirore, zonat, zidit, prezash zonat huaja, nuk janë të huaja, të botës janë, për nuk janë të rethit tonë, gjdo shtetë i shëndoshë. Që ja me ndonë të mirën qëtetit të vetë, rrithit të vetë, në zënësit qytetarit të vetë, a i mëson rrithin e vetë. Do të shkonë në klasën e, kjo është e sa për shkencat, në matematikë, mësojnë decimalet, mësojnë numrat negative, por një që ka i bënëm këta profesor të matematikës, thyesat. Nuk them se nuk duhen të mësojnë thyesat, negativet të përzire, të papërzire, zdiqfare, Për qëfar i duen bë ato në jetën e përdiqme? Ne ti mëson në klasat më të larta. Bazën elementare, a i duhet të mëson të mledhjen dhe zbritje. Dhe jo të mëson për i klasës, shëfin do të këthejmë brepa, jo të mëson për i klasës pa numër të rinë një qinë. Ku e qonë bërë, e fëmi gjashë që asë gjashë si ka, një qinë të rinë një qinë të mledhe të zbret. Që është me e keqja, në librat e tyre, shkruan, ledzoje edhe plotësoje. Kuse fëmija nuk din asë të lezon, asë të shkrua. Edhe në kush që ati a japi ma detyr, prindit t'ja japi ma detyr, apo në zënës. Qëfar të bëm prindit si kur unë që jam deri në një vjetë në funcionalës? Jo, të flasim edhe kështu. Merë një merymën, të punojnë merymën, elektricitetis diqka. Të anë kohën edhe ju si prindë, apo edhe unë si di prindë, i kam lanë fëmijët vetë në shkollë, kam shku në punë, i kam Këshilu mos e prej krymën, se është e damë që mund të dizet, mund të rëzën rymën. Shko bën eksperiment në shtëpi me rymën. Ti thua, me sa mend, kam qenë une në liri, ka pas mësim kabinetik. Ate është mësuar fizika, fizik, kimia, kimi, biologia, biologi. Shqipja, shqip, me që do në shemë. Cikli ullët e ka pas pas. Tani është bëtë turlitavë. Rëndaj thashu në juve, shumë gjëra kanë ndikuar në rënjën e interesimit, edhe të nëzënës. Ngarkesë e madhe e programe. Një fëmi klasa parë, një nëzënës i klasës parë, duke fillu të parës të rinë pesën, arin të rinë 7 orë, e punon bazdite, pri nëra një e gjysh të rinë nëra 7. Mundin i të paramendoni se si është ndjenja e ti emotive, fizike, psikike. Ka landë të cilat nuk janë bretën e vosh me kompjutera, pun me kompjutera. Kompjutera s'ki në shkollë. Ajë do të kesh kompjutera para që ishte ajë projekti atërshëm, kompjuter për gjdo fëmi, na i dhanë kompjuterat për ishta të kinezve. Internet s'ki. Internet nuk ki. Vjen tjetëri të thotë, pse s'punon me kompjuter. Punojën të fëmija, qëllin program të instalojsh në atë që se pranon asë vordi. Me thani, në arsimtarët janë në halë të madhë, në zdo aspekt. Hypse vrava, zdrypse vrava. Hypse vrava, zdrypse vrava. Testimi ekster, ishte një katastrofë total. Në shtetet e jashme bëhet testimi. Nuk bëhet testimi të testot arsimtari, po të testot dhe vetë shteti. Se ku ka arritur me ato programet e ti të eliminon, ajo që nuk duhet të përmison, aty ku duhet të përmison. Këtu, që kun të jam shunë arsimtare, mësim dhanësve. Ti e i doptja, edhe ajo ishte një fjallë, ajo ndoshta nuk duhet, po publikisht do të përte, eci peci pec.
kuj timbri, unë atina do t'ja lërë. E mësë shumë t'i pësua në shqiptare. Me një deklarate kam pas dan, kam pas deklaruar, asku qira në syja jo, në analizën që e bëra të dënuarve, gjitha shqiptarve, 8700 ishin shqiptar. Kujt jam shumë në gjep? Qëllimi ku ishte? Pse ishte? Është koha e dikujt tjetër, ka qenë koha atërshme, po edhe tani është analizojnë mirë dikush tjetër të cilët janë të paguar për atë. Zonja Sinani, këtu jeni prekur në xhep, financiarisht po, jo, po parja vjen e shkon. Unë e jone flasë okay, për përgjithi për mundur. Parja vjen dhe shkon, është sen që duhet të argjohet. Dhe tani, është, e keqja është sepse fëmijët janë më të dëmtuar. E rati, do të ndërlidhe. Fëmijët e mi kanë notat, e provimin, e testimit eksterni kanë në dërdet, që ajo pjesë kanë ndikuar edhe në sukses. Më lejoni, ju lutem. Do ta argumentoj ligjërisht. Po nuk e ngritët zërin si sashkësi, për fëmijët, për nëzënësit, po ju ngritët zërin vetëm për atë pjesën financiare, që u dëmtua t'ju financiarisht. Jo, e ngriti sashkë, unë e se ngrija, unë e ngrija në aspektin tjetër, se unë e pri 2008-ës nuk jam në sashkë më. Se kur të shofë se një institucion politizohet, unë e largohet. Në largohet, në qofë se du të kyqen në politikë, kyqen kur do. Ama në qofë se du të punoj liqërisht, atë punoj liqërisht. Sa i përket notave që u dam të anëzënësit, e vërtet është, liqërisht diskuton të vendosisht notën njësh, pa? Njeni pedagog. Diskuton të egziston në dëftes nota njësh. Ka pas në zënës notat të gjitha pesa, 5-0-0, brapa testimi ekster njësh. Ku është shteti këtu? Ku jo, jo, ku është shteti? Ka bësh kelje vetë shteti me vetë vete. Ka pasur me dysha që në testimin ekstern ka bërë kopje. Ajo është kopje. Vete ka pyë. Ose, abi dikujt, ajo është lot, loje zarës. Me zarë kur të lush, ka fat dikush, në zarë ka fat. Në daj, shkon, klikon. Vete kam, pa, kam qenë kontrolu, se kam shiqu që kam përbën. Edhe fitoj, e s'kush pa i tregu. Mori pes. E qëfar ti bëjën atinë? Notat kanë ndikuar mjaft kënë se mësit. Kjo, sa i përket testimit e kështë, është edhe mënyra e vlerësimit, si bët vlerësimi. Ciklin e ullët nuk e di sa e din, a profesorat e din, profesor Murati edhe vlerësimi din, se bët me shkrim për shkruaz. Vlerësimi për shkruaz të rinë në klasën e tretë. Dhe ligji ekzistues thot se nuk u gjon të shkruash ti asë gjëna të përshkrim, nuk. Nuk. Që ka do të thot ajo nuk në thojza? Nuk di, nuk munde, nuk është është nuk. Ti e duash krejtë superlativ të shkru shpët. Dhe këtu hasim në një diçka tjetër, në shkelje të drejtës të fëmiju të shkëllqyshëm, të nëzënsi të shkëllqyshëm. Karshia ti që është më i dobët. Jo më i dobët, kanë zënës që ngeci. Mos t'i bëjmë gjitha në zënësit me që janë ka notë, pra ndaj ka egzistuar edhe më pare edhe tani edhe në shtetet e jashtme, pri një të rinë pes, të vlerësohet. Nuk gërëzon të përsërisisht ti, pri klasës partë e rritë pesës nuk gërëzon të përsërisisht që nuk e di për momentin, të rikë këtë moment, nuk kam ledzuar, nuk kam asë, në ndo një shtetë që mos të përsëritet fëmija për klasës partë të rritë pestë. Nuk kam asë. A që njëri të ma, s'kam shumë njëri se ka edhe njëri më të ma dhe se une, për informative, informata që i kam, nuk ka asë kundi në botë që nuk përsëritet në zësë. Ama një herë do të përsëritet, ama dy herë. Edhe Einsteinin e kanë zjerë për i shkollës. Ka pas një sëmundja, për të cilin të gjithë e ditë. Po prinderi punoj në shtëpi e arriti aty ku arriti. Einsteini, Einsteini, po. Që do të thotë, ne me zor, i shtym, analfabetët thjesht thanën, jemi të detyruar, mos na fashion askush neve, jemi të detyruar ligjërisht, të kaloj në klasën e parë, të dytën, të tretën, të katërtën, të pestën. Pas ta e vjen, mizafire e asin zanse që punon shumë, punon me prinde me të gjithë, kër e shofi se kjo kalon, ishma mësor, pëse të mësoj edhe une,
e aty mu aty bie interesimi. Dhe bim në konflikt ne si mësimdhënës me vetë veten. Si vim në bim në konflikt. Gjithë mundin tënë që e ki, kapacitetin tënë, mendor, logik, psiqik, fizik, e jep. Kontribuan. Dhe në fund një fëmijë si zonja që tha nuk e logjikon, po ne që po jemi në ciklin në ullit shumë punojmë me llojet, unë pse thash pak eksperiment, do shta zotri i Mirtizani u prek, jonas e këti negativ, po pozitiv, shumë kanë bërë ndryshime në klasat tërë parës të rinjë pesta. Shumë ndryshime, të hatashme. Dhe ne shumë kanë bërë. Ta dëgjojmë edhe profesoreshën pak se arsimi nuk ka fond, asë njëherë, është pusë pa fond. Nuk ka, me dhe të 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 obliguashëm të ashtë më një kohë të gjatë. A duështë, as duështë, sepse edhe ju, prenda ju kryta edhe më herët, po balafaqoni me probleme, ndoshta jo të këti loj, sepse cikli ullët ka problemet të tjera dhe ju në shkollat e mesme keni problemet të tjera. Do t'ju lutesha pak a shumë me rumbullaksu për t'ju dhamë profesorëve për fjallën për fundimtare. Dalën nga dalë dhe mendoj se sistemi arsimit filloj të zhvlerësohet me eksperimentet që tha zonja mesere, se cili pushtet, ndrim pushteti, ministrat që po vinin, a i ishin të degës arsimit, apo nuk kanë qenë, shumicajet e s'kanë qenë, silnin reforma, ndryshimet të tila në arsim, si dhe ciklin e ullet, ashtu edhe në tene, në shkollë të mesme. Sa që, me të vërtet, ne nuk dinim se që të banë. Mundoheshim që të përshtatemi atyre reformave, ndryshimeve që bëni. Mirë po ajo ndikoj keq edhe në nxënës, edhe në arsimtarë, edhe në profesorët, jashtëzakonisht. Dhe dalën nga dalë, si nxënësit filluan të lëshojnë punën, ashtu edhe. Edhe arsimtarë, mendoj nuk e kam atë fjalën se ata nuk punojnë, punojnë, mirë po, jo me atë përkushtim të madhë, si kurse punohej më herë. Shkoni, pas luftës, unë do të them, pas luftës dalën nga dalë, filloj edhe kriteret që i kishim, se unë jam prej vitit 1980 në këtë gjimnasë, Zeflush Marku, dalë nga dalë, filluan të paracitën njërës të ndryshëm që uinin, intervencat që i bënin në atë formë, se unë jam këj komandant, taj komandant, taj komandant, edhe tani profesorët ishin të detyruar të bënë leshime, dhe normal pas të i kur dhe t'i bësh t'i një nëzënësi të dobet leshime, atër, si do të dukesh parat të tjerve në klasë, dhe pa tjetër do të bësh leshime edhe të tjerve, ja kështu se si, dalë nga dalë filloj të zbret nivelli i vlerësimit edhe i kriterit në arsim. Unë e shohë edhe prej vetë estime. O, tikur, sa e rep të kam qenë, e sot sa tolerante jam. Dhe të kisha thënë, në njerë edhe habite me vetën time, si kështu, kjo nuk do të thotë se unë kërkesat i kam të njëta, aty më dinë zënsit. Mirë po, tolerante në kohën dhe në ndryshimet që i sil koha me këto gjerat e reja të them, rjetet, Facebook, internet, telefonat celulare e kështu mera. Gjithë këto gjera bën një ndryshim të madh edhe në siljen e nxënësve, qëndrimin e tyre në shkollë edhe të vetë profesorve ne që japim aty mësim i shohim. As kodi i veshjes nuk respektohet më në kohën kur unë kam qenë zonë se ka pasur uniform, tani nuk e di si është. Uniforma. Faktikisht u munduam ne uniform të japim fëmijëve, mirë po edhe nisi. Ditët e para i veshën uniformat, edhe mirë, dalë nga dalë, dikush donë të që ta reklamojë veshjen e vetë, ata që kanë. Edhe filloj mos të veshë, ose kujdestari do t'jetë tërhiqë të vëritje, nëse profesori Lëndës bëj, sigur nuk e shekë. Dhe me thënë të gjithë profesorët nuk ishin ata që duesht e menjerë, ishin uniforma. Neve kështu i bëshim uniformat në qante dhe unë kam qenë zanës me uniform. Pa uniform nuk kemi shkuar asë në shkollë. Edhe nuk e di, unë sot e kse dite e kam uniform.
Sot e kësaj ditë. E vesh e unë uniformë. Askush nuk ka. Do një prej profesorëve e vesh, pa uniformë, nuk hy në klasë. Mundohesha në përmes shembullit tim edhe ata të marrin shembull të bëhen për ato. Jo. Jo, dal nga dal edhe u hoqë të rësi. Në të rësi u hoqë. Asa të bukur e i kishin si vajzat, si djemë. Shumë të bukur e i kishin, moj i hoqë. Problemi është të kisha thamë për sëri unë të institucionet më të larta, nivellit më të larta. Të futet në ligjë. Po, në ligjë, sikur që ka e kanë shkollat private dhe universitetet private, këtë uniformë dhe ditën e mirë, shkone pagun privat uniformë 4.000 sa e pagun, dhe e vesh uniformë se ka qare. Shteti të fut e ligjin, të zvaton, të amiraton, implementon ditën e mirë. Po, do shte edhe në shkollë. Dënimet, pak më parë zonja militarë përmendje, arsimtarët dënohen, denocohen, e sti qka. Ku janë ligjet të zbatojnë për nxënësit, për mungesat e nxënësve? Janë në ligjë. Pse nuk zbatojnë? Pse nuk deri sa ta arrin të zbatojnë ta elit në institucionin aty, baroj viti shkollë, ti s'ki të drejtë më për një vitë. Dhe me thanë, efikasiteti i puna efikase e institucioneve nuk ka qenë dhe është zoti për i sotit më të tjerë. Ama të rështë zoti ja. Transicionin e përmendi zotri Luizi Mirtezani, po ne kemi humbë në atë lavirintin e transicionit edhe rrugdaljes ka kërkunde. Duket si një vulkan. Zonja Muzaferi, edhe 15 minuta kemi deri në fund të emisionit, ka fjallën edhe profesorëve fjallët të fundimtare. Profesor, shkopi magjik për të përmirësuar kjo situatë. Thatë fakultet pedagogjik nuk duhet të jetë, po duhet të jetë fakulteti mësuesis. Lidhër me qështjën e vlerësimit të diturive të nxënësve, ekziston një literaturë shumë e gjerë dhe shumë kontradiktore me realitetin praktik të ne. Për asyje se vetë fakti që shkolla e mesme u ba e obligueshme e devalvon procesin e mësimit edhe të notimit. Kështu që ne kemi shkallën e notave kemi për 1 deri në 5, do thot 5. Në praktik kemi 19, duke vënë 3, 4, 3, 2, 2, 3, 2, 5, kështu me radhë. Atëherë, po nishja duhet të ekzistoj si një notë profesor. Atër nuk ka përsëritje. Do të atë nishja nuk ka përsëritje. Do të lidhemi këta të. Në fakt, vlerësimi është një proces shumë i vështirë, shumë i ndërlikuar dhe shumë kompleks. Aty ka dy elemente me rëndësi. Kapaciteti intelektual i nxënësit dhe kapaciteti punuesit të tij. Që janë dy elemente bazë për ta vlerësuar. Për ndryshe vetë nota në vetë nga thënë, jo vetëm aftësitë, mënyrën e të shprejrit, mënyrën e aftësin e të shprejrit, mënyrën e qëndrimit të nëzërën daj landës, mënyrën se si kam su, kushtet në cilat punon, sa aftësia e formulimit të fjalli, se kështu më ratë, më si në mënyrën e kretë, dhe kjo nuk zbatohet në praktikë. Që? Thanë një shembul, mos më zanë të madhe shqyqyosit, një profesor e një shkollës mesme, në tëtë profesor këm lanë 50 nisha nëzërës në provinë. Riprovim të dhe. Përta t'i kom përmisu. Në regu. Dukë ardhë rrugës shpi, drejtori paracitet të... Përmirsoj edhe një 3-4. Ti, thëtë, qërë ke ba me notat, të të kom da për riprovim. Derin këshil, atje nuk uzon të kese njësha. Dhe profesori këther, ato 50 njësha që ka qeni, ka ba 52 njësha. Tash, a ka dhe pru drejtë? Sepse në qëse kalëshohu këtu, 52, a që ka pas 2 dosha me merit, pa merit, duhet marë, e shumë e rafë. Pra ndaj, egzistojnë problemet të shumë të në këtë dretim, por unë e ripërsisht edhe një mendim që e këmë thonë dikur, se kjo më vartë edhe prej udhecis të restuarit e ministri i sërësim. Thamë, nuk për vete nuk paranoj ministri cilë nuk ka pas regjistrë ndorë. Për ndyshe një mësus që ka pasë të regjistër e dinë se sa orë duhet këtë në zansin klasën e parë. Parësisht se koncepti për shkollën filluar e në ndjeqare, ku mësusi që në faktorë bartës, ne kemi thonë klasën e parë 20 orë, ata që ka 27 orë. Tëtë ekspertët e kam lërësuar se duhet këtë 20... Sot në zansin në shkollën filluar e ka dheri në 37 orë, që dhe si kurse me qenë një punëtor fabrike, kjo është e pa mundur. Atër ku mbetet kapaciteti i ti punuës në shpi, në shkollë, plus programet e dimenzionora s'ka shmërisht, ne nxënësin e mbyti
a mbytet edhe vet arsimtari, jo me atë administratën që e tha, po me dituri që duhet i transmitoj, me vlerat që duhet të ofron në zanzve në këtë mënyrë. Prandaj, këtu ka dorë edhe politika, sepse ekipet që punoj, i zgjedhën partia. Atëher, e kam pranuar, të paktën në emisionin që e kisha për arsimin, në pyetjen sa është i politizuar arsimi, e pranuan se në fakt punojnë për depolitizimin e arsimit, që kjo nuk kupton që pranohet se arsimi është i politizuar. Të shohim se çfarë do ndodhë. Dhe kur flasim për probleme të tjera rreth fakultetit pedagogjik, ekziston dilema. E para, në Maqedoni flasim për fakultetet pedagogjike. Në Kosovë flasën për fakultet edukimi, në Sloveni fakultet edukimi, në Kroaci fakultet edukimi, në Shqipëri fakultet edukimi. Se ne bëjmë përjashtim për kësaj, kur doshte të bëjmë një unifikim të kuadrit. Përjashtim e ka se në Kroaci tendenca të janë që shkencë pedagogjisë të quhet edukologji, edhe une për krajte. Pra aty rjetë edhe fakulteti edukimit që nënkupton një qasje ma të tërfare në koncipimin e programeve mësimore të cilat duhet të ofroj një sintez diturish në atë metodikën që përmendëm për para. Ne nuk kemi raport, raportin e kemi në teori, praktik, sa duhet këtë teori dhe sa praktik. E kemi definu 64% të orë mësimore. Por a i dërgohen në kush në zansit në praktik? Jo. Neve në mungon lidhja e teoris me praktikën, në procesin praktik në shkollë. Edhe metodika është një nga disiplinat themelore e cilë aftëson në zansin që të bëhet arsimtari mirë, që të bëhet mësuesi mirë, që të bëhet profesori mirë, që të bëhet ligjëruesi mirë. Por, duhet këtë dhe parametrat të tjerë, sepse ai duhet të dije psikologjinë fëmijore se cilët janë konceptet me cilët ballafaqohet fëmija i moshës 6 vjeçare, edhe diçka të definon edhe tjetër. Ne sot fëmija ma nuk është tabula rasë. Fletër e pastë. Prej moshës 2 vjeçare, fëmija me laptopin e ka ndohë. Din të aprishe, të reguloje. Prej moshës 2 vjeçare, shkon në kurs të gjuhës angleze. Prej moshës 2 vjeçare, telefonin e ka, ma me ishë se unë e din të operoje. Do të tëtë, fëmija shkon i përgatitur atje, por jo të gjithë. Dhe këto elemente që e bëjnë arsimin në tërsi, janë faktor që në një farë mënyre e devalvon afektin dhe efektin e mësimit. Prandaj, ne kërkojmë që arsimtari të jetë ajo qendër, ajo i cili orienton, e kanalizon dhe ofron një uri të duhura për të ngrit dhe për të ringrit fëmija në nivelin e tij intelektual, për të zhvilluar potencialet intelektuale dhe për të zhvilluar vlerat që ate e bëjnë subjekt të pavarur të vendosje për ardhëmërinë e tij, sepse ai nesër ai sot është nxënës, nesër bëhet protagonist i zhvillimeve të përgjithshme në shoqërinë tonë. Po. Luli, për fund, sepse shumë pak minuta na kanë mbetur, koncepti i Bolonjës më intereson. Sipas mendimit tim, ndoshta ka edhe ai mangësitë e veta që më tepër këto provimet, vënja e provimeve përmes mënyrës me shkrim, ndoshta është edhe e dëmshme, sepse sidomos në fakultetin e mësuesisë, po e them tani unë, do duhet më tepër të ketë metodika për çdo lëndë mësimi që e kanë, duhet të shprehen me gojë. Dhe më ka rastisur një, edhe më kalon për shtypje një test i një studenti që ka diplomuar tashmë, po një prej pyetjeve që e ka pasur, si quhet njeriu që mirëmban peshqit, peshkaqen. Është përgjigjur, peshka qenë. Dhe asaj është fshirë si pytje, janë hequr pikët. Në gjitha të ajo provimin e ka dhënë, si mbas sistemit të Bolonjës. Dhe kjo, unë mendoj se kjo është shumë e dëmshme. Nuk është interpretimi sakt i sistemit të Bolonjës, se sistemi Bolonjës të ne, për fat të keq, interpreton kush si ka dëgjuar. Sistemi Bolonjës në asë një vend, në asë një pik, nuk thotë se do tjetë me test. Po pse praktikohet këtu shumica e provimeve janë me shkrim? Mu interpretimi, keq interpretimi i asaj. Sistemi Bolonjës thot, mësimdhënësi vendos vetë si do të realizon provimin edhe lëndën. Mirë po, për atë mënyrë të realizimi, duhet të njofton studentin që në fillim. Si po realizon që në fillim, si e për provimet në fakultetin pedagogjik? Të ne për fatë të keq,
e keq interpretuam. Pre kur filloi të implementohet sistemi bullonjës në tërë Maqedoninë, u nisën ashtu. Ne kemi edhe gjenerata në fakultete të tjera, të cilët as i kanë dëgjuar si a din të flasin. Thjesht çdo gjë me anë të testit, bile në fakultetin juridik në Shkup ishte një lexues optik i testeve, që vetëm e futish testin dhe ai ta nxjerr rezultatin. Ti duhet ta hizosh vetëm përgjigjen e saktë. Ndodhte që juristi diplomuar as se ka së ditur as fletat nuk flet. Në fakultetin ton nuk zhvillohen të gjithë provimet me anë të testit. Veçanërisht provimet e metodikave nuk zhvillohen në atë mënyrë. Provimet e metodikave që në fakultetin ton janë në të gjithë lëmenë, në të gjithë fushat, për shkak se mësim bën si grupi klasor duhet të ligjëron të gjitha ato fusha, zhvillohen në disa etapa, është pjesa me shkrim, që mund të jetë edhe test, mirë po është edhe pjesa praktike, edhe pjesa përfundimtare me gojë, do thotë nuk është vetëm që ka bërë një test. Me plot përgjegjësi mund të them se asnjë nga kolegët e mi në fakultetin pedagogjik nuk jep test me rrethim të pyetjeve, se s'ka, po pyetje të cilës paku kërkon që ti ta plotësosh me përgjigjen e saktë. Po ja, që kërkon mendim kritik. E tani është çështje sa ai koleg që ka bërë atë punë realisht e din edhe si është tetës. Se të ne në kohën e fundit, kjo është një ndikim, më duket profesori do të më përmirëson nëse jam gabim, aspekt psikologjik. Psikologët e futën këtë testomanin, ta themi ashtu të neve, për çdo gjë të ketë test. Edhe duke mos shkuar edhe ato vetë din se testi nuk është një gjë e thjeshtë, se testi nuk bëhet atë lehtë. Se testi që vlen për shkollën Liria nuk mund të vlen për shkollën në Studen i Çan. 25 maj në Hasanbek apo në Studen i Çan. Se testi edhe në brenda një shkolle, në klasën e para një në gjimnaz, edhe të para 17 tani sa e keni, nuk mund të jetë testi një. Do të ka aty mjeshtri të rregull të bërjes së atë testeve. Edhe vetë në klasë ka mjeshtri se duhet nivelizimi. Si ta kesh për të gjithë që të mund të përmbushin ato kritere. Prandaj, kjo është keq interpretim. Edhe ato kolegë për fat keq nuk e kryen detyrën siç duhet. Edhe njëherë përsëris nuk duhet të bëhet pyetja edhe do të marrja në hyrja në provim edhe përgjigje në provim me anë të testeve ose në spaku nëse është test, jetë një test i cili do të ti ti parashtruar në atë mënyrë që mos këtë rrethekim, edhe pse në sistemin ton to has. Unë t'ju them, tani diskutohet sa është i suksesshëm sistemi i Bolonjës, ne kemi vazhdimisht diskutime, me të madhe flitet ata lëshojmë ajo, mirë po, sistemi i Bolonjës edhe nuk është nuk ka aq shumë dobësi sa disa i keq interpretojnë se në vetë ka edhe shumë gjëra të mira, mirë për fat të keq nuk qe pranuar ashtu siç është thelbi. Për fatë të mirë, institucioni ku punoj unë, për shkak se ishte një nga ato nismëtarët, ne këshim trajnime të shumta dhe nga vetë themelusit e sistemit të Bolonjës. Duke filluar nga profesor Pavel Zgaga, profesori e njëf nga Slovenia, i cili atë tha, kur e mori vesë në fakultetin tonë, bën testet dhe erdhë në situata që të interpretohet se sistemi Bolonjës kërkon vetëm teste, me plotësim, me rrëthim, jo me plotësim, atëherë tha, po kush ju tha atë punë? Ku janë ato kolegët e kanë ndjekur ato gjëra. Do thotë, jo në atë mënyrë, edhe ne atë e mbrashtojmë, mirë po dëshiroj të them, t'i kthehemi këtyre problemeve. Studenti kur e mbaron fakultetin, nuk duhet ne të kemi një iluzion se ajo është mësimdhënës i gatshëm. Ajo është vetëm hapi i parë në atë profesion. Edhe nëse ai mësimdhënës i diplomuar në institucionet tona nuk e kupton se ai do duhet të mëson gjatë tërë jetës, ajo long life learning që amerikanët vazhdimisht e thekin. Ai do të jetë në atë nivel asgjë do të bëna atë profesion. Atë tepër që të ri tan mbasi diplomojnë presin ndoshta edhe me vite për të punësuar dhe edhe ajo është një pjesë. Tani kjo është ai këtu për fat keq se di edhe s'kemi kohë, kjo është ajo pjesa që tham politizimi te ne. Se te ne të ri tan un me plot përgjegjësi u them, studentët më të mirë të fakultetit pedagogjik për fat keq sot nuk punojnë në arsim. Mund të gjeni në burektori, mund të gjeni në një banak në taksi, a shumë rrallë. Mirë po studentët që janë përvjedhur në sistem, që kanë arritur një nivel të dukur, mirë po jo në krahasim të këto, sot i kene për vendet e punës. Kush i vendosi këto? Ne kërkojmë, tani, s'ka mundësi ndryshe, ne kërkojmë spaku drejtorët e shkollave, të kërkojmë një rekomandim nga fakulteti AM, që ka lishuar nga ndonjë, dhe të merë studenti që ka kaluar me 6 të Shqipnia, do të ketë 3 rekomandime për profesor dhe se është në krahasim me një tjetër. Për fat të keq nuk pyetemi, ka anomali të ndryshme në sistemin ton. Ne shkojmë me studentët në shkollë, takoj unë studentët që të neve ka kry grupin parashkollor,
E shof unë punon, çka bën tu, jap mësim në klasën e tretë, po ti nuk ke kompetenca më i vajzë të japish. Kur e pyes drejtorin e shkollës si komuna, kryetari i komunës. Do thotë, këto janë ato anomali të cilët do duhet diskutohen shumë, më po. Patjetër duhet bëjmë debate të shumta, ndoshta edhe këto do e vetë. Mësimdhënësit duhet ta kuptojnë se detyra duhet kryet me nder, ne të gjithat e themi, ja këtu spaku kolegët që flasin këtu janë më në mosun edhe më përvojë. Se nëse se kryen detyrën me nder, ai lën pasoja në atë gjenerat, ai gjenerat në vertikale do të ketë të gjitha ato pasojat më të tjera. Duhet ta kuptojmë se arsimi jon për fat të keq për momentin ka rënje, edhe jo vetëm arsimin në Maqedoni, profesori bën analizë edhe më të mëdha, e njëjta situatë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, në të treja vendet në testimin ndërkombëtar jemi në pjesën e fundit të tabelës botërore, që do thotë se nuk është diçka që vlen vetëm për ne, e njëjta vlen tani mos flasim ne vetëm shqiptarët, e njëjta është edhe për maqedonasit, e njëjta është edhe për serbët, e njëjta është edhe për bosnjakët, të gjithë në këto testime jemi në pjesën përfundimtare të debatit. Do thotë që në përgjithësi ose ne nga ky tranzicion që ende nuk kalon diçka kemi ngatruar, edhe s'po mundemi ta rregullojmë, ose do të bëhet një analizë e thukë të bëjmë një restart, si quhet me këto terminologjinë e angleze, prej fillimit të fillojmë ta mbrashtrojmë punën, mirë po të gjithë do ta kuptojmë se reforma edhe gjëra në arsim nuk bëhet me danatës. Reformat kërkojnë vite e vite, edhe se jo çdo kush është i aftë të bën reformë, edhe jo çdo reformë duhet të pranohet pa kritere. Cekën disa gjëra të cilët duhet po të bëhen më shumë. Mirë. Unë ju falenderoj shumë për kohët që ndatë dhe erdhët, dhatë një kontribut, dhatë një mesaj, besoj për arsimtarët, për punonjësit në arsim, respektivisht ato më të rinjët. Ju falimderit, shpresoj se do të shifemi në kohëra, ndoshta edhe më të mira pak kur do të ketë arsimi më të për sukses dhe do të ketë një ngritje. Do të përmbyllja argumentin sonte me një frasë se mënyra e të mësuarit është shije e jetës, por ajo varet nga vetë përsosmëria e krye kuzhinierit. Këtu e mësuesit, pra në përzierjen çfar dhe si, të cilën mund të shëndroj në përvoj të hidhur apo të ëmbël. Zgjidhja është e juaja. Të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Shihemi në argumentet e radhës. Mirupafshim.